Mirëdita të gjithëve, faleminderit për mundimin edhe për praninë tuaj. Sot jemi këtu së bashku për të vijuar një seri takimesh sensibilizuese dhe informuese për të gjithë qytetarët lidhur me një transformim të madh të shërbimeve publike që kanë të bëjnë me dokumenta, të cilin është domosdoshme që ta mësojnë dhe ta kuptojnë të gjithë qytetarët si një realitet që është aty për të shfrytzuar prej tyre, duke bërë kështu shmangjen e gjithë atyre pengesave që për 30 vjet kanë qenë një problem i vazhdueshëm për njerëzit që u janë drejtuar zyrave të shtetit për të marrë një shërbim. Them kanë qenë, jo se nuk janë akoma, por sepse nëse deri dje lëvizja dhe spostimi këtyre pengesave ishte çështje e të ardhmes, sot kjo është një çështje e të tashmes, pasi sot ne kemi 95% të shërbimeve që shteti kryen për qytetarët, të cilët i drejtohen zyrave të shtetit për një dokument të caktuar, që janë në kompjuter apo në telefon. 95% shërbimeve. Shërbime të të gjitha llojeve dhe për të gjitha kategoritë. Vetëm 5% e shërbimeve nuk janë të disponueshme online për shkak se janë të lidhura domosdoshmërisht me prezencën e qytetarit. Fjala vjen kur duhet marrë një pasaportë e re apo një kartë e re identiteti dhe duhen dhënë shenjat e gishtave apo shërbime, disa shërbime të tjera, por që përgjithsisht nuk janë shërbimet e jetës përditshme. Ndërkohë që të gjitha shërbimet e jetës përditshme janë sot në disponim pa pasur nevojë për të dalë nga shtëpia. Mjafton një smartphone apo një kompjuter dhe për ata që nuk kanë asnjërin as tjetrin, mjafton të gjejnë kompjuterin më të afërt për ta bërë drejt për drejt kërkesën duke aplikuar për këto shërbime. Kjo bën që ne në vitin ku po hym të mbyllim sportelet. Është një vendim i fortë, sepse mbase në një moment parë do të krijojë edhe pak konfuzion, por është një vendim i pashmangshëm për të orientuar gjithë qytetarët në sistemin e ri të shërbimeve, duke faktikisht u ahequr nga kurrizi të gjithë barrën e stresit, humbjes kohës, rrushfeteve dhe atyre torturave që i dinë të gjithë. Sportele do mbyllen, nuk do ketë më asnjë zyrë për të trokitur fizikisht, por me shërbimet online trokitja do të shkojë drejt për drejt aty ku duhet dhe i gjithë procesi brenda për brenda administratës do të jetë proces
i kontrolluar kompjuterikisht. Dhe të gjithë zyrtarët që janë të përfshirë në sistemin e dhënies së shërbimeve, do të jenë nën monitorim kompjuterik. Askush nuk do mund t'ia hedhë fajin tjetrit apo t'i shmanget përgjegjësisë për mosdhënien e përgjegjës në kohë një qytetari. Dhe nga ana tjetër, asnjë qytetar nuk do mund të ankohet në mënyrë të përgjithshme, që jo duhet me pagu lek, jo pa lek s'tjapin një letër, jo këtu e jo aty. Gjëra që edhe ndodhin pa tjetër, se nuk është se janë fantazi, por këtu është një pikë e madhe kthese edhe në luftën kundër korrupsionit në administratë dhe në luftën kundër rishvetit në raportin mes administratës dhe qytetarit. Dhe përveç kësaj, pra, njëri aspekt është aspekti i shërbimeve që jepen, që janë mbi 1000 shërbime që jepen drejt për drejt nga platforma i Albania, që tani më të gjithë e njohin sepse u bë shkak pandemia që të gjithë ta njihnin, është edhe ligji i ri i cili për arsye dhe mos arsyes së zotit president është kthyer në parlament, por do të kalojë njësoj siç është dhe e kthen bashkëqeverisjen nga një mekanizëm i vullnetit mirë në një mekanizëm ligjor. Që do thotë, kur qytetari aplikon për një shërbim dhe shërbimi nuk i jepet në kohë sipas afatit ligjor, qytetarit i lind me një herë drejta, por në këtë rast jo vetëm e drejta, por i krijohet mundësia ta ushtrojë drejtën duke u drejtuar në platformën Shqipëria që duam .al dhe duke e denoncuar faktin. Ligjërisht tani më denoncimi i qytetarit shkon më një herë në rrugën e zgjidhjes për gjitha rastet kur qytetari ka të drejtë, natyrisht, se ka raste që s'ka të drejtë, që nuk i takon ligjërisht, dhe përgjegjësit sankcionohen. Ligji i ri ka dy lloj rrugësh për sankcione. Sankcioni që ka qenë aty gjithmonë, që është ndjekja penale apo administrative për gjithë ata që konstatohet se e kanë penguar qytetarin me qëllim, ose për shkak të paaftësisë tyre, dhe një sankcion tjetër financiar. Pra, me ligjin e ri, vonesa për vonesat e shkaktuara padrejtisht ndaj qytetarit në dhënien e përgjigjes dhe të shërbimit, personat përgjegjës sankcionohen financiarisht, paguhen nga rroga e tyre. Dëmin që kanë shkaktuar. Për më shumë, besoj që është e udhës të flasi drejtoria e Akshit, që është edhe agjencia kombëtare e shoqërisë informacionit që disponon edhe platformën i Albania, e cila ka udhëhequr të gjithë këtë punë transformuese, këtë revolucion digital. Revolucioni digital vazhdon, sepse sot ne kemi mbyllur ciklin e fazës aplikimit, pra sot nuk ka nevojë të lëvizësh nga shtëpia për të kërkuar një shërbim, sepse aplikon drejt për drejt, dhe ndërkohë po punojmë për të mbyllur ciklin dhe në fazën e dorëzimit online të shërbimit. Për shembull, sot nuk ka nevojë të shkosh në kadastër fizikisht për të aplikuar për një shërbim. Prandaj dhe kadastra do mbyllet si sportel, nuk do ekzistojë për të aplikuar.
Kështu gjithë sekserët dhe gjithë kanalet e lumit ku qytetarët kanë qenë edhe janë sot e gjithë ditën detyruar të kalojnë për zgjidhur hallën me kadastrën, nuk do kenë më mundësi. Por në ndërkohë, nëse sot ti aplikon për të marrë një titull pronësie, ende nuk është e mundur që përgjigjen ose më saktë titullin e pronësisë ta marrësh po në kompjuter ose në telefon. Pra ta marrësh online, duhet ta marrësh fizikisht. Ajo që po bëjmë tani është që i kemi dhënë një shtysë të re, edhe një fond plus procesit të digitalizimit plot të kadastrës, dhe duam që brenda këtij mandati titulli i pronësisë të vijë në telefon, të vijë në kompjuter. Mos ketë më asnjë lloj lidhje dhe komunikimi me godinat, me njerëz në për godina etj. Ti aplikon dhe brenda 1 minuti 60 sekondash ty të vjen letra. Kuptohet? Në rast se kur bëjmë pagesat për kace dhe mbaron film. Kjo është faza tjetër, por ama në këtë fazë ku jemi është absolutisht e mundur që të mos shkohet fare në kadastër për të aplikuar. Aplikon online. Dhe për këtë arsye edhe sportelet e kadastrës për aplikime do mbyllen. Kjo është arsyeja pse po i bëjmë këto takime, për t'ju thënë qytetarëve që keni në dispozicion sot një Shqipëri të re në aspektin e shërbimeve ndaj jush. Dhe e fundit që kam është, nëse deri sot qytetarët për të marrë një shërbim kanë qenë detyruar që të shkojnë edhe në zyra të tjera për plotësuar dosjen, se të thotë zyra, ok, ti po aplikon për të marrë një certifikat X apo një licencë X, po duhet të sjellësh edhe këtë, edhe këtë, edhe këtë, edhe këtë, nga 5, 6, 7, nga herë 10, 12, zyra të tjera. Që do të thotë që për të marrë një dokument, ti duhet shkosh të bësh 6, 7, 8, 10, rada. Kjo nuk do ekzistoj më. Pse? Sepse ti do bësh vetëm aplikimin. Dhe për të gjitha letrat, që deri më sot, edhe pse ne kemi hyrë në këtë fazë dhe një pjesë e kësaj gjëje bëhet, po prapë nuk bëhet si duhet, sepse ka munguar pikërisht ky sistem. Me këtë sistem, të gjitha letrat që deri sot i hetisi qytetar, që duhet shkosh të marrësh nëpër zyra, do t'i siguroj vetë ajo zyrë ku ti aplikon, duke i marrë nga sistemet e tjera përmes kompjuterëve. Pra ti nuk do kesh për nevojë të çosh, po themi, dëshmi penaliteti. Duhet dëshmia penalitetit për një kërkesë caktuar, po nuk do shkosh ti ta marrësh dëshminë penalitetit. Do ta marri për ty zyra përkatëse ku ti ke bërë aplikimin. Qytetari XY ka kërkuar të marri këtë licencë, duhet dëshmia penalitetit. Dhe dëshmia penalitetit e merr vetë zyra. Pra gjithë ata që rrinë nëpër sportele prej 30 vjetësh dhe që kanë mendjen të shohin këto xhepat, duke pritur sikur hap kasapi dyqanin në mëngjes 8 orë, ata nuk do shohin më njerëj, po do shohin vetëm ekranin e kompjuterit dhe aty te ekrani i kompjuterit do punojnë për çdo njerëj. Do mbledhin, do bëjnë dosjen gati për çdo njërin për t'ia dhënë shërbimin. Dhe nuk do i thonë hik, bëhet ti dosjen gati në të gjitha pikat. Ky është jo një plan për të ardhmen, po është një realitet sot që duhet përdorur. Dhe të gjithë duhet ta përdorin. Tani ne, duke parë dhe eksperiencat e vendeve tjera, e dim shumë mirë që nëse do ta lëmë këtë gjë që të jetë i proces, që deri sa i fundit fare të bindet që duhet ta marrë këtë punë nga kompjuteri apo nga telefoni, sportelet rrinë hapur, kjo nuk mbaron kurrë. Prandaj ne do të mbyllim sportelet. Nuk do ketë më sportele në Shqipëri. Kaq e thjeshtë.
dhe kush do të marrë shërbimin, do të marrë nga telefoni, nga kompjuteri, kush thotë jo, s'kam telefon, s'kam kompjuter, do të gjej rrugën me postën, me njësinë administrative, me tjetër e tjetër. Ne kemi dhe zyrat, për shembull, të Adisës, i kemi dhe në Shkodër, kemi një zyrë shumë të mirë të Adisës që jep shërbime, ajo zyrë do mbyllet, nuk do bëjmë më shërbime. Por, do t'ju shërbej atyre që duan të marrin informacion se si mund të merren të shërbime për shumë. Dhe do t'ju shërbej dhe të rinjve për teknologjinë e kështu me radhë. Ky është informacioni që unë duhet të ndaj bashkë me të tjerët që janë këtu, dhe ndërkohë janë disa të ftuar nga ata cilët e kanë përdorur sistemin dhe që janë këtu për dëshmuar që sistemi funksionon. Dhe jo rastisht janë dhe në moshat ndryshme, ja ku është gjaxhi këtu, se thonë jo përse pensionistët s'din, jo përse pensionistët nuk e bëjnë dot kështu, jo fare, nuk është e vërtet. Pensionistët e përdorin në mënyrë të rregullt i Albanian. A e kanë mësuar vetë, a e përdorin me fëmijët e tyre, a me nipat, a me mbesat, kjo është puna e gjithë të cilit, por e përdorin në mënyrë të rregullt i Albanian. Dhe sot i Albania është dera e shtetit. Një derë vetëm që e ke në telefon. Nuk ka nevojë fare të bredhësh, futu në për kthesa, hyp në për shkall, mbaj radha, prit kush do të presi, njëri e ka derën mbyllur, tjetri vjen në ora 9, tjetri thot hajde nesër, s'ka fare. Dera e shtetit është e hapur 24 orë, mjafton ti të klikosh, shkon atje, janë shërbimet aty, merë shërbimin, hap, aplikon, të vjen përgjigja, dhe kaq. Pra ato shërbime që nuk e kanë ciklin e mbyllur brenda për brenda, siç është kadastra, të vjen përgjigja dhe thot filan datë, paraqitu merr dosin ose ta sjellin në shtëpi me postë. Ky do të jetë sistemi. Pra kaloj fjalën në fillim drejtoresh Zakshit që t'ju bëj një prezantim shumë të shkurtër, përmbledhur se janë 1000 ca shërbime, të bloqeve të shërbimeve dhe se si funksionon kjo gjë. Faleminderit, kryeministër. Besoj të gjithëve që jemi në këtë sallë na është dashur të përballemi me zyrat e shtetit. Po të kthehemi pas vetëm disa vite më parë për të marrë një certifikat personal apo familjare, duhet zier radhë që mëgjes. Për të marrë vërtetimin e gjendjes gjyqësore, duhet shkoje në postë, duhet paguaje 4200 lek, duhet prisë një 3 javë. Sot kemi një realitet komplet tjetër. Në fakt, kalimi vetëm online i shërbimeve ka qenë një sipërmarrje që ka nisur me vullnetin e kryeministrit, që në janar të 2020-s, ne kemi qenë gati që 472 shërbimet e para t'i kishim vetëm online. Në kohën e pandemisë, në qoftë se këto shërbime nuk do kishin ekzistuar, duke qenë se sportelet fizike ishin totalisht të mbyllura, qytetarët dhe bizneset nuk do kishin marrë dot shërbime. Pra, pandemia ne na tregoi që kjo ishte rruga e durë për të ecur. Dikur shteti shikoi si problemi, në fakt dhe jo si zgjidhja. Sot kemi një realitet komplet tjetër. Nga 14 shërbime që kemi gjetur në 2013-ën, sot janë plot 1209 shërbime. 95% e shërbimeve publike janë online dhe shumë shpejt do ta kenë edhe përgjigjen online. 50.000 kanë qenë të regjistruarit dikur. Sot 50.000 shtohen çdo muaj. Aktualisht janë 2.3 milion qytetarë të cilët kanë llogarinë në Albania. Deri tani kanë bërë 12.8 milion aplikime. Çfarë do të thotë kjo? Të gjitha qytetarët do kishin shkuar fizikisht në sportel dhe do kishin pritur me orë të tëra me 100 dokumente shoqëruese për të realizuar këto aplikime. Çdo muaj, aplikimet në Albania janë 340.000. Vetëm në qytetin e Shkodrës, nga një anari 2020, ka patur 2 milion aplikime në portalin Albania. Si bëhet e mundur aplikimi? Janë 55 regjistra shtetëror,
të cilët ndërveprojnë në korale me njëri tjetrin dhe ju mundësojnë që format e aplikimit t'i keni shumë të thjeshta. 65% e këtyre formave mbushen automatikisht me të dhënat që vijnë nga regjistrat për ju. E keni të panevojshme të mbushni aplikime të tëra, por plotësoni vetëm atë që ju duhet. Asnjë dokument shoqërues nuk i kërkohet më qytetarit edhe biznesit, në qoftë se ky dokument vjen nga një zyrë tjetër e shtetit. Pra koha e radhëve para sporteleve, letrave pa fund, lekëve në dorë ka kaluar. Ju hapni Albanian edhe aty gjeni çdo shërbim. Çdo qytetar mund të marrë gjithë shërbimet që i duhen, nga certifikatat personale, certifikatat e pronave, vërtetimet e sigurimeve shoqërore, të bëj pagesa utilitare. Biznesi nga ana tjetër mund të regjistrohet direkt online. Mjafton të marrë një nënshkrim elektronik, bën regjistrimin online dhe mund të aplikoj për çfarëdo lloj leje dhe licenca. Pra one stop shop i biznesit tani është online. Shërbimet shëndetësore kanë kaluar në një fazë tjetër tashmë fali Albanias. Aty mund të rezervohen shërbimet e kontrollit shëndetësor bazë, të merret përgjigje online, të rezervohen vizitat e mjeku, po edhe ekzaminimet e avancuara. Së fundi dhe certifikata e Green Passit është e njohur nga Bashkimi Europian, sepse ne kemi integruar sistemin ton me sistemin e BE-s dhe Shqipëria është e whitelistuar në BE. Pra ju mund të shkoni në çdo vend dhe duke përdorur certifikatën shqiptare të Green Passit të pranoheni sipas rregullave respektive. Të papunët gjejnë punë shumë shpejt tashmë fal sistemit rritëpunësimit i cili është integruar me Albanian. Fëmijët tanë këtë vit kanë filluar një vit shkollor komplet ndryshe. Për herë të parë është integruar sistemi menaxhimit të arsimit para universitar. Shumë shpejt ju do keni mundësinë që nëpërmjet një aplikacioni shumë të thjeshtë mobile të shikoni notat e fëmijëve tuaj, por edhe mungesat. Të mos jeni detyruar pa tjetër të shkoni fizikisht në takimet me prindër. Të gjithë personat me probleme dhe atyre që ju duhet të marrin ndihmë ekonomike, mund të aplikojnë dhe të marrin gjithë shka që ju duhet në Albania. Profesionistët gjithashtu njëhen me rezultatet e provimeve të shtetit shumë letë në Albania. Fermerët, një kategori që me thënë të drejtë në fillim ishim skeptik nëse do të apërdornin apo jo i Albanian, ja kanë dalë shumë mirë. Kanë 4 vjetë që aplikimet për mbështetje në skemat kombëtare të mbështetjes bëhen online i Albania. 2 vitet e para në fakt, orientimi ishte të shkojnë në agropika se i ndimojmë atje. Por pandemia, duke qënë se çdo agropik ishte mbyllur, bëri që shërbimit ishte vetëm online dhe aty pam që aplikimet ishin shumë më tepër se kur shkonin fizikisht në agropika. 13.000 aplikime ka pasur vetëm këtë vit, që është praktikisht 80% e më shumë se mesatarja aplikimit në 3 vitet e kaluara. Pra, kur ja kanë dalë fermerët nga të katër anët e Shqipërisë që të aplikojnë në Albania edhe të mbështeten, të gjithë mund t'ja dalin. Dokumentet shoqëruese për fermerët u hoqën. Kjo bëri të mundur që kur hapi një aplikim, ata të mos ishin detyruar të merrnin 10 dokumente në mos gaboj lart të poshtë, dhe kur mbaronte afati aplikimit, ata të mos kishin më mundësi të aplikonin se akoma s'kishin bledhur dokumentin e radhës nga zyra e radhës, po me 0 dokumenta ata aplikonin direkt. Dhe kush e bënte punën që më parë ata duhet ta bënin? E bën administrata shtetërore. Ne kemi trajnuar 12.000 punonjës të shtetit që dikur ishin fizikisht në sportele që të bëjnë punën e qytetarit dhe biznesit. Gjatë gjithë sa e kohë, ata kanë realizuar të gjitha ato dokumente që qytetarët më përpara duhet i merrte të derëm-derë. Unë i kam për zemër shifrat, sepse në fakt ato të regojnë punën e realizuar, por do doja të ndaja me ju dy shifra shumë do me thënë se.
nga përdorimi i shërbimeve në Albania gjatë kësaj kohe, qytetarëve dhe bizneseve u janë kursyer 766 vite pritje në radha dhe 6.5 milion euro në xhepat e tyre. Kjo jo vetëm për kohën e kursyer, por për ato shërbime që kanë pasur taksa dhe tarifa më parë dhe tani nuk i kanë më, se shërbimi është i thjeshtë, është elektronik, është pa pagesë. Vetëm gjatë pandemis janë marë 3.68 milion shërbime nga 1.2 milion qytetarë dhe biznesa. Administrata punon për qytetarin. Vetëm skema e karburantit e cila mbështeti fermerët bëri të mundur që nga 5 dokumente që i kërkoheshin fermerit më parë, vetëm një të sillte ai, vetëm AMTP-n kur nuk ishte regjistruar. Katër të tjerët merreshin nga shteti. E njëjta gjë aplikimi për pensionet. 102 dokumente janë shkurtuar në total për pensionistët nga gjithë shërbimet e tyre që duhet i sillen më parë. Për një aplikim për pension kërkoheshin 14 dokumenta. Tani janë vetëm 3 që i kërkohen të moshuarit. Ndërkohë 11 të tjerët merren nga administrata shtetërore. E njëjta gjë për ishqyrtimin e pensionit. Nga 18 dokumenta që i kërkoheshin, vetëm 8 tani, 10 të tjerët merren nga e-sportelistët që punojnë me sistemin e integruar të nënshkrimit elektronik dhe i kërkojnë dokumentet zyrtare e institucionit tjetër. Pikërisht ky sistem do të jetë ai sistem që do të monitorojë edhe përgjigjet, sepse Agjencia për Dialog dhe Bashkëqeverisje veç detyrës aktuale që ka tani që të monitorojë afatin brenda të cilit institucioni është i detyruar të kërkojë dokumentin shoqërues shtet me shtet, tani do monitorohen edhe përgjigjet, sepse shumë shpejt ne do të bëjmë të mundur që çdo përgjigje të jetë me nënshkrim elektronik. Askush mos ketë ma ata alibin që nuk e ofron shërbimin e duhur në kohën e duhur qytetarit. Agjencia për Dialog dhe Bashkëqeverisje do të shikojë më një herë kush nuk është përgjigjur në kohë. Do i dalim me të kuqe aty, nuk ka mundësi të mos shikohet. Dhe çdo institucion që nuk përgjigjet do të jetë objekt i shqyrtimit të mëtejshëm të agjencisë. Por platforma e ndërveprimit ka bërë të mundur që edhe ato dokumenta që ju nuk e dini fare që duhet të kërkoheshin më parë, të mos jenë më të nevojshme, sepse komunikimi sistem me sistem e bën teknikisht të mundur këtë, po marrë ndihmën ekonomike. Aplikimi dhe pajisja me ndihmë ekonomike më parë kërkonte 8 dokumente shoqëruese. Tani nuk kam më nevoj për këtë, sepse ndërveprojnë në kohë reale, verifikojnë të dhënat familjare, të dhënat e pensionit, të pasurisë luajtshme, të asaj të paluajtshme, të biznesit, të rezultatit check-upit, çështjeve gjyqësore, statusit si punëkërkues. 11 pas ka qënë, se tani e pash, dokumentet shoqëruese që i kërkoheshin fermerit. Nga këto 11, 0 dokumente i kërkohen tani. Kjo ishte për skemat kombëtare, ndërkohë shumë shpejt do të kalojmë online edhe skemat e mbështetjes së iPardit. Pra, fermeri do ta ketë shumë më thjesht të mundur që të aplikojë edhe të mbështetet edhe nga këto skema. Këtë nuk e themi vetëm ne në fakt, këtë e thonë institucionet ndërkombëtare më prestigjioze. Kemi pasur 5 vlerësime në 2020, ndërkohë në 2021 ishin vinë 3 të tjera. Janë një nga Banka Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim, nga Këshilli i Europës dhe nga Departamenti Amerikan i Shtetit, i cili qartësisht thotë që digitalizimi i shtuar i shërbimeve do të ulë korrupsionin. Dhe Shqipëria është e para në rajon përsa i përket qeverisjes digjitale. Kemi bërë shumë, po do të bëjmë akoma më shumë. Jemi duke u marrë me sistemin e kadastrës, i cili shumë shpejt do të përmirësohet në ndjeshëm, duke e bërë shumë më të thjeshtë marrjen e shërbimit nga ana juaj. E di që kanë pasur vonesa, e di që kemi shumë ankesa që kemi aplikuar te Albania, por s'po marrin përgjigje.
E gjitha kjo shumë shpejt nuk do tjetë më, sepse do të bëhet digitalizimi dhe përmirësimi sistemit, çdo person që do punoj dhe do digitalizoj, do në shkrua elektronikisht, duke mbajtur përgjegjësi dhe duke lënë gjurmë. Dhe çdo gjë që quhet e konfirmuar do të futet në teknologjin blockchain, që do përdoret për dhënat e pronës edhe të shëndetit, dhe të dhënat do të jenë më të sigurta se kurrë. Kadastra do e ketë shumë më të shpejt punën dhe si rezultate dhe agjensia që po shqyrton shumë ankesa tani, do të lehtësohet. Ajo që do të bëjmë me sistemet, do të bëjë të mundur që shumë shpejt, si që merë në gjithë dokumentet me vullë elektronike në korale deri tani, gjithë certifikatat të bëhet për të gjitha dokumentet. Do përmirësohen sistemet dhe do vazhdojmë digitalizimin e arkivave fizike. Okay, faleminderit. Mbase është mirë që t'ja kalojmë fjalën edhe miqve që kanë ardhur këtu. Për të treguar eksperiencën e tyre lidhur me përdorimin e platformës. Unë quhem Izaida Nehanaj. Aktualisht jam punojse shteti, por ankesa ime ka qenë për vllain tim, i cili që prej momentit lindjes ka lind me një smundje trashegushme, quhet fibrozë cistike, dhe ankesën e bëna për faktin se 13 vitet e para tjetës a i mori ilaqet e mjaftushme me ndime ekonomike, më falni, që asiguron të shteti, dhe më thanë për gjdo muj ne bëshim një recet edhe këto ilaqe i mirënim pas një shpenzim, sepse kishte shpenzime tjera, anë tjera, normalisht për smundjen. Dhe në momentin që ai bën 13 vjeç, thot doktori nuk e përfiton më këtë ndihmën ekonomike. I bitet që ne me pagu komplet shpenzimet, ilaçet që ju doshin aty për muajin. Dhe normalisht ishte i shifër bajagi e madhe, edhe për një familje normale, në Shkodër, me vetëm një person në familje në punë, nuk arrishim me mundësu. Për këtë, i drejtohem doktorit, thot, nuk kam as një spjegim, thjesht nuk e përfitan, ma. Po i them, po këtë një spjegim, 13 vite e përfitaj, këtë vit nuk e përfitan, ma, s'kam qatë them. Okej, okay, hyjnë portal, i shkruj të platforma e bashkëverisjes, i them që këshu është problemi, edhe shpresoj që të m'japi zgjidhje. Normalisht nuk ka vënë as një ditë dy, direkt më kanë marrë në telefon nga platforma bashkëverisjes, edhe kam fol rreth një orë, i spjegova komplet rastin e vllajt, edhe i thash që kështu është ankesa, tha mu, okej, do të metemi në kontakt, tha, derisa ta adresojmë tek organet e duhuna, normalisht, edhe për maksimum 10 ditë më kanë dhënë zgjidhje, edhe më kanë thënë që hajde edhe një herë, plotësoj edhe një herë letrat për fillimit, edhe normalisht vazhdon, sot është 15 vjeç vllai, edhe vazhdon me marr ndihmën ekonomike dhe ilaçet, po pagu asnjë lek më. Edhe faleminderit portalit që na dha zgjidhje shumë shpejt. Faleminderit. Faleminderit, zotë kryeministre. Kena apliku për shpinë e vllajt. Ngarë shumë shpet aplikimi. Shtu si... Për legalizim? Legalizim shpisë. Jam kretë në regullë, të ashtë. Keni falenderin për i vllajt që është një tali. Shumë falenderit. Jive pak... Mirësejë dhe kryeministër, faleminderit për ftesën që nga bëre. Quhem Bajram Lala, 50 vjetë banos i Shkodrës, linë në Dibër, 35 vjetë punoj si hidrocentrale, që nga Shkopeti, Vaudes, Firës, Komand, Banjë, në shërbim të hidrocentralit. Një punë e për parë,
Por në përfundim, erdhë dhe u mbyll ndërmarrja në 95-ën dhe na nxorën pension. Na nxorën një pension qesharak për gjithë ato punë që kisha bërë. Duke parë që e parë që nuk jam në gjenë dhe ishte kesë pensioni, duke të gjuar ti që shkruani qeverisës që duam, në bashkë bisedim me telefonata, edhe unë shkove e partijës qeverisë dhe shkruajta. Mrena dy jave, me është përgjigja. Jo vetëm që bënë logaritjet dhe u rritë pensioni, por më kthej dhe diferencat për 3 vjetë. Dhe tre vjetë për kse diferenca dhe unë bete i knashën. Të falenderoj shumë, vazhdo dhe zgjidh hallat e popullit, sepse është merita juaj. Është i vetmi kriminalist që duke e parë në televizor, nuk ka lënë vend Shqipërisë pa shëtit. Duke shkuar në përvendet që e shëtit e njeh më afër hallet e vujtët e popullit. Plus kësaj, ka meritat veçanta se gjitha fjalë që i thot i dalin. Le meritat e mia, faleminderit. Gjithë mira. Fërë pak mikrofonin. Quam Rashid Matlia, profesioni metalurg, pensionist, 70 vjeç. Në vitin 75 kam punu 9 vjetë në Elbasan, kombinat metalurgjik, aty kam kryu dhe familje, në atë kohë gruaja ishte laborante me bluzë të bardhë. Mas 4-5 muaj se pushu nga puna për çështje biografike. Kam jetu dhe në 84-ën, nga bluza barë dhe qënë në prodhim me bluzë gjes. Erdi koha dule në pension. Me vendim këshillit ministrave, unë përfitova me ligjin metalurgji kimi minjera, përfitova ishte 1.000 lek. Shkoj bëj kërkes të sigurimet shoqënore, nuk e përfiton për grunë. Edhe i herë nuk e përfiton. Bje librezën me izrej, lexoja, di me lexu librezën. Jo laborantë. Shkoj te Adisa, ku më thët, përqoja indër Albania, ose të keti problem ekonomik me Ministrisë Financave. E dërgum, dhe ardi shkresa, ke përfitu 8 vite, kash muje, kash dite, kash ho, dhe i 10.000 lekë ishte e punë, po të vite i nëmë pëse ajty më i pluhën për 9 vjetë më sta jepte një punëtore e shumë e pa aftë. Kështu që administrata dhe të me hinë sitë, se s'kanë asë hapësi kulturët, asë profesionale, edhe i sjeli njërëzit me po, me jo, si ti mushet me në. Falem nërët. Falem dhejtë shumë. Kjo është faktikisht sita, sepse problemi i krijimit një administrate cila funksionon si sahat, nuk zgjidhet me vite, kërkon dekada të tëra. Dhe ato administrata që ne, kur shkojmë jashtë i shikojme dhe i krasojme administratën tonë në vëndet e zhvilluar. A janë administratët që janë kryu me shekuj. Por, avantajë i unë dhe fati është që në kohën që jetojmë mund të shfrytëzojmë teknologjinë. Nëse nuk do ishte teknologjia dhe nëse në sot këtë diskutim do ishim duke bërë si kur t'ishim në vitet 80, apo dhe në vitet 90, do vazhdonim të kishim shumë vështirësi, pikërisht për këtë arsye që thatë ju, për faktin që shumë njerëz në administratë, në shërbime, ca nga paftësia, ca nga mungesa e dëshirës, ca nga dëshira për të marrë lekë, nuk e arin do të bëjnë dhe tyre në shtu si shduhet dhe sita si dojë tjetë prap nuk është se ka mjell pa fund se burimet tona njërzore në një vënd si Shqipëria e vëndi vogël
nuk janë të pakufishme. Ama duke pasur teknologjin, ne bëjmë pikërisht këtë, që e kapërcejmë kohën, dhe fitojmë dekada, thjesht dhe vetëm duke fut midis qytetarit e administratës, kompjuterin. Dhe kompjuterin e para njërë shmang kontaktin e drejt për drejt. I heq qytetarit gjitha të stres për dal nga shpia, për të shku atje, për të fut në radh, për të ndeshur me lloj-lloj situatash të pakëndshme, për të prit, të jenë në kërkes, e për të mos ta marë përgjigje, dhe, mbi të gjitha, i heq ati tjetrit, andej nga ana tjetër që përfaqëson shtetin, mundësin që ta shfrytëzoj qytetarin për t'i marë në i lek. Dhe nga ana tjetër, kompjuteri i nxjerr të gjithë cullak, kur thoni ju në Shkodër, sepse kush e ka për detyrë që të kthej përgjigje, dihet, dhe kush nuk kthen përgjigje, del aty. Dhe kjo na ndryshon komplet marrëdhënien. Se mjafton ky komunikim për ta ndërprerë gjithë këtë zullum të shumë dekadave dhe për ta kapërcyer gjithë të pranëmbetje që trashëgojmë prej shumë vitesh. Me pensionet, kemi pas, nuk e di, Ridana do flasë dhe në base kanë i shifër, kemi pas shumë raste. Raste pensionistësh që përplaseshin dhe që vazhdojnë përplasen, në raste nuk përdorin platformën për rilogaritjen e pensionit. Dhe po ju them me përgjegjësi që të gjitha rastet që janë shtruar përmes platformës kanë marrë zgjidhje. Dhe të gjitha atyre që i ka takuar rilogaritja e pensionit kanë marrë rilogaritjen e pensionit. Ju e keni provu vetë, është komplet si nata me ditën ndryshimi nga vajtja ke ata persona që ju kanë dhënë përgjigjen e gabuar, tek çuarja e kërkesës në platformë. E vetmja e mirë e kësaj të keqe, për ata që ju rikollorit pensioni, është se vërtet je lodhë 8 vjetë duke pritë, po i ke marrë gjithë legët e 8 vjetëve, apo jo? I nati, po. Po e i nati të ka ardhë dhe me një peshqesh, po themi me gjithë se ka qenë ajo që takon, nuk ka qenë ajo që së takon. Kështu që dhe prandaj po i bëjmë të takime që të shfrytëzojmë komunikimin edhe me mediat që njerëzit ta dëgjojnë, që mos u lodhni më duke shku në përsportele. I keni shërbimet në platformën i Elbanit. Dhe kur ndodhë që shërbimi në platformën i Elbanit, për një arsye apo për një tjetër, nuk kryhet, keni me njëherë platformën e bashkëqeverisjes, ku mjafton të angrini problemin dhe pastaj mik më të fort, se sa drejt për drejt, ministrin për katës, nuk keni ku gjeni. Dhe nuk keni nevojë fare t'i kërkoni rrugëve ata që e njohin këtë, e njohin atë. Po vetvetiu ligji ta bën mik direkt ministrin për katës dhe çështja jote nëse takon zgjidhet. Por ajo që është më e rëndësishme për të dëgjuar tani është që nuk do ketë më sportele, do mbyllen sportelet. Kjo është gjë më e rëndësishme. Duhet ta dinë, jo, nuk është për duar drokitje sepse shqetësimi është që inercia është shumë e fortë
Kalimi në këtë sistem tjetër nuk është i kollajshëm edhe për shkak të inercisë. Unë po e them qeveria jonë, qeveria, antarët e kabinetit, qeveria, tryeza e qeverisë. Ne e kishim gati sistemin e qeverisë për t'i qarkulluar të gjithë dokumentat pa letra, po në rrugë kompjuterike dhe nuk ndodhte. Qeveria vazhdonin qo letra, si letra, qo letra, si. Dhe si u zgjidh, nuk u zgjidh dot, duke thënë mos bëni më këtë, mos e bëni, nuk u zgjidh dot, sepse gjithë administrata poshtë vazhdonte me të vetën. U zgjidh kur u dha urdhri dhe u mor vendimin qeveri, nuk ka më letra, nuk pranohet më letra, kryeministrisë pranohet më letra. Qo letra sa dush t'i kthejnë te dera. Nuk pranohen. Dhe, me njëherë, brënda i jave, ajo që me vite nuk ishte zgjidhu zgjidh, sepse u kuptua që për dyshe nuk të dëgjon njëri. Kështu që qohë me kompjuter, kështu dhe me sportelet. Nuk do ketë sportele që do të thotë që nuk ke nevoj fare të dalësh nga shpia e të nisësh për zënë radhën, po aty në shpi tek platforma e Albania i ke të gjitha shërbimet. Që nga regjistrimi i fëmijës në shkollë deri tek rilogaritja e pensionit, që nga aplikimet për gjithë farë lloj nevojash deri ke kërkesat për punë, janë të gjitha aty. Çfarë shteti ka detyrimin të bëjë ndaj qytetarëve për çdo gjë që lidhet me dokumenta është aty. Dhe rushfeti zero. Se s'ka më kontakt, se ti nuk e di fare se kush është personi që do të ta bëj letrën, dhe ai që do bëj letrën as nuk ka mundësi fare të të kapi e të të vonoj se duhet bëj letrën, se përndryshe i del në kompjuter emri që ky nuk e bëj letrën, dhe ai pastaj futet në rrugë të tjera dhe mund të përfundojë deri edhe në prokurori. Dhe sigurisht pastaj mbetet teme hapur çështja e shërbimeve me kontakt, se nuk e merr dot, do nuk e kam arrit shkenca akoma që ti bësh vizitat tek mjeku online ose që ti bësh operacionet me kompjuter. Këto nuk janë arrit. Dhe këto janë temë në vazhdim. Por tema e marrjes shërbimit, e marrjes hipotekave, e marrjes legalizimeve, e marrjes licencave, e marrjes certifikatave, e marrjes autorizimeve, është temë e mbyllur, është e fituar betejë. Që të mos u mbasim edhe janë 10 vjet tjera, derisa ti kthehet mendja gjithve, dhe mos shkojmë më nëpër sportele, do mbyllim sportele dhe kaq. Ky shtet nuk do ketë më sportele për letra, për të marrë letra. Pastaj, sportele kur shkon në spital, sportele kur shkon diku tjetër, që janë shërbime, si thash, fizike, kjo është temë tjetër, po jo për dokumenta. Dokumenta do t'jenë gjëja më thjesht që do merret Republikën e Shqipërisë. Dhe ambicia dhe stresi dhe ëndra ime është që brënda këti mandatit të vi dita që hipoteka të të vi për një minut në telefon. Edhe mos kesh më asë një nevoj që për tillin të në pronsis të përplasesh nga të katër anët dhe ndërkohë të ta përplasin pronën si të dunë. Se si që ta linda, tek hipoteka dhe të fusim teknologjin më të fundit, blockchain, që është një teknologji e super sigurisë lartë të gjithë dokumentave, dhe aty nuk do ketë më shansë pastaj që të ndërhy do të njeri në për letra dhe pronave, në për harta dhe pronave, dhe për këtë arsye kemi vënë një financim të konsiderueshëm, do mobilizojmë qindra e qindra njerëz që do të hynë për të marrë me përshpejtimin e procesit të digitalizimit të gjithë dokumentave, dhe nga letrat do kaloj e gjitha në blockchain.
Ridana. Faleminderit kryeministër, përshëndetje. Gëzohem që sot kemi një prezencë të madhe të qytetarëve të Shkodrës, të cilët vinë për dëgjuar për ligjin e ri të bashkëqeverisjes, i cili në fakt i jep mundësinë qytetarëve të kontaktojnë drejt për drejt me ministrit nëpërmjet platformës dhe nëpërmjet ligjit, nga 1 janari 2023-shit nuk do të ketë më zyra për marrëdhënie dhe informime publikun në administratën shqiptare, por gjithçka bëhet elektronike. Gjithkush mund të futet në platformë dhe të adresoj ankesën e tij ose të saj. Kryeministri kërkoi një statistik për sa i përket qytetarëve që janë drejtuar platformës për shkak të pensionit të mos llogaritjes së pensionit në mënyrë të saktë. Janë 46% e ankesave që ne marrim në këto 4 vite platformë bashkëqeverisë e drejtuar Ministrisë Financave që kanë të bëjnë me pensionet. Dhe neve kemi këtu sot dhe unë jam shumë e kënaqur që thirrjes tonë për të qenë të pranishëm histori suksesi kemi 6 qytetarë, nga të cilët 3 janë për përllogaritje pensioni. Kemi Eron Hafizin aty në publik, i cili ka prej një viti mundohej që të kishte llogaritjen e pensionit të tij pasi kishte pësuar një aksident në punë, pensioni validiteti dhe nuk arrinte dot, duke kontaktuar platformën për një ditë ju realizua lidhja e pensionit. Kemi qytetar të cilët prej vitesh nuk kam pasur probleme me pronsin dhe certifikatën e pronsis. Kishim zëtri Qesku, një cili shkruajti erdi si dëshmitar për të vllajin i cili shkruajti nga Italia për të marrë certifikatën e pronsis dhe nuk e merrte për 10 muaj dhe në bazë të në veprimit që bëri platforma me zotin Qespo dhe me ASHK-n e Shkodrës, ju bëjmë mundur pajisja me certifikatë pronsie. Kemi zotin Drunga, i cili është aty dhe kishte një kalvar për 6 vitesh me ASHK-n Shkodër, sepse nuk arrinte do të merrte certifikatën e pronësisë, ndërkohë që kishte marrë lejen e zhvillimit dhe nëpërmjet një ndërveprimi ASHK me bashki, ju realizua ëndra e tij marrja certifikatës pronësisë. Ajo që dua të them dhe dua ta theksoj është që platforma është një mekanizëm i rëndësishëm në duart të qytetarit për të zgjidhur problematikën, jo vetëm me një institucion, por siguron ndërveprimin me institucionet. Pra ne, për llogaritë të qytetarit, ndërveprojmë të gjitha institucionet për të marrë përgjigje, po për të marrë zgjidhje në fund të ditës. Dua të theksoj dy shifra shumë të rëndësishme. Në këto 4 vite, platformë bashkëqeverisje, në terën e bashkëqeverisjes, kanë trokitur mbi 1.400 qytetarë, nga të cilët 52.000, jo vetëm qytetarë, po dhe biznese, kanë marrë 120.000, shumë ndjes për shifrën e dhëngabim, 120.000 qytetarë, nga të cilët 52.000 kanë marrë zgjidhja. Për qarkun Shkodër, kemi 3.100 ankesa të adresuar në platformën e bashkëqeverisjes, nga të cilat 1.300 kanë marrë zgjidhje, pra 1/3 ankesa pothuajse merr zgjidhje. Por edhe qytetarët e tjerë të cilët kanë adresuar shqetësimin e tyre në platformë kanë marrë përgjigje dhe sistemi është i tillë që gjurmon çdo situatë dhe çdo ndërveprim institucional që ndodh në platformë. E fundi qifër që dua të theksoj është të gjithë ata zyrtarë të cilët me veprimet ose mos veprimet e tyre ju kanë shkaktuar problematika qytetarëve në dhënien e shërbimit, kanë marrë masa administrative, në këto 4 vite janë marrë 905 masa administrative, largime nga puna, paralajmërime, ndjekje penale, për të gjitha shërbimet e dhëna padrejtësisht. Një sqarim për këtë pjesën e raportit midis ankesave dhe zgjidhjeve, sepse mund të krijohet ideja e gabuar që jo të gjithë marrin zgjidhje. Platforma trajton të gjitha çështjet që kanë bënë me pushtetin ekzekutiv. Platforma nuk trajton dot çështje gjyqësore. Me një pjesë e ankesave, që janë dhe o pjesa që nuk marrin zgjidhje,
në platform, janë ankesa që lidhen me gjukatat, me prokurorin, me gjukatën. Kjo nuk është pjesë e jona, e qeverisë. Këtë nuk e trajton dot pushteti ekzekutiv. Sigurisht që të gjitha ato çështje adresohen për ndjekje në organet përkatëse, por aty ne nuk kemi kapacitet si tush kontrolus apo kapacitet imponus, se ligjërisht pushtetet janë të ndara dhe pavarësisht se edhe sot e gjithë ditën ka qytetarë që edhe kur bëjnë komente në faqet tona sociale, kërkojnë nga ne, kërkojnë nga unë zgjidhje për çështje që janë të prokurorisë dhe gjykatës. Natyrisht, prokuroria dhe gjykatat nuk janë ende sot në funksion plot në mbështetje të qytetarëve dhe të subjekteve që kanë nevojë për drejtësi, sepse reforma në drejtësi është në proces. Kush ka menduar që drejtësia e re dhe reforma në drejtësi do të ishin një proces sa hapen mbi syt, thjesht ka parë një ka imagjinuar diçka që nuk ndodh, sepse është gjithë një proces rindërtimi shumë i ndërlikuar. Ama gjithë pjesa tjetër e çështjeve të cilat lidhen me detyrimet e agjencive të pushtetit ekzekutiv janë çështje që marrin zgjidhje. Një kategori tjetër, njëra është e gjykatave, një pjesë tjetër e çështjeve që kanë mbetur pezull, fatkeqësisht pjesa që ka të bëjë me bashkitë. Për çudinë time më të madhe, bashkitë, të cilat janë institucionet që për natyrë janë shumë më afër qytetarëve, janë edhe institucionet më pak aktive në këto 4 vite të jetës platformës. Dhe në rast se me agjencit e pushtetit ekzekutiv, skuadra e platformës e ka shumë të thjesht ndër veprimin, duke e përdor vertikalisht ministrat, me bashkit e ka shumë të vështirë. Me ligjin tani në fuqi, ku hynë sankcionet, kryetarët e bashkive njësoj si dhe të tjerët, edhe përfshirë dhe deri ke ministrat në rastet caktuara, do të sankcionohen financiarisht për mos përgjigje të për mos dhënje zgjidhje të çështjeve të qytetarëve, në rastet kur këto çështje janë të drejta, dhe për më tepër, për mos dhënje përgjigje në afat për gjithë ato shërbime që janë shërbime me dokumenta. Do të sankcionet do të shkojnë deri në maj. Dhe do të jenë sankcione financiare që nuk do të jenë pa fund. Se mund sankcionohet financiarisht një herë, dy herë, tre herë, pastaj kalohet në fazën e shkarkimit. Fare. Kështu që këto janë dy pjesët e asaj zonës papërgjigje, po themi. Që kanë qenë, e para është objektivisht e pamundur, pra qytetarët duhet ta dinë që në platformë nuk zgjidhen dot çështje gjyqësore, se është gjykatë platforma. Dhe çështjet e pushtetit vendor që besoj do të adresohen më mirë tani që bashkëqeverisja do të jetë ligj dhe detyrim ligjor për të gjithë. Shumë faleminderit për durimin, edhe për vëmendjen. Shpresoj që të na ketë shërbyer ky komunikim për gjithë ata që na kanë ndjekur, për ta përcjell këtë mesazh që sot në kompjuter, në telefon keni një Shqipëri tjetër në raportin qytetar shërbime publike. Për shërbimet flas
administrative, shërbimet me dokumenta. Kështu që përdorni platformën në Albania, merrni shërbimet online, mos shkoni nëpër sportele dhe ndërkohë vitin e ardhshëm ende nuk e kemi vendosur datën, ditën, sepse duam të bëjmë dhe pak sensibilizim që mos krijojmë konfuzion të madh, por shumë shpejt ne do të mbyllim fare sportelet. Shumë faleminderit.